Cili është vlerësimi juaj për situatën e pasgjedhjeve dhe cilat janë propozimet e LRPDSH-s për daljen nga kriza? Situata pasgjedhore fatkeqësisht nuk e zgjidhi atë që quhet krizë politike, por përkundrazi mund të them që e thelloi akoma më tepër. Dhe natyrisht që për ne ka qenë e pritshme sjellja e tillë, aq më tepër që ka një numër i caktuar politikanësh të cilët veprojnë me instinktin e vetëmbrojtjes për mbrojtjen e gjitha atyre punëve që kanë bërë gjatë këtij 10 vjeçari. Është më së qartë që kjo situatë e tensionuar politike po tensionohet akoma më tepër dhe vetëm njerëz që kanë interes që të krijohet një haos janë pikërisht ato të cilët duan të ikin përgjithsisht nga rrugëria speciale. Unë vlerësoj që do të duhet që gjithë secili të përgjigjet ose të ketë drejtën të shpallë të dëshmoj pafajsinë e tij para organeve të drejtësisë, sepse përfundimisht Maqedonia, por edhe regioni, do duhet t'i kthehet rrugës së shtetit të së drejtës, se është e vetmja formë ku do ta shohim të lirë të gjithë qytetarët pastaj vetë. Cila duhet të jetë dalja nga institucionet, nga kriza. Nuk ka formë tjetër përveç se rrugës institucionale. Fundit ka rregulla të shkruara në shtet, janë shumë të qarta, edhe pozicioni i presidentit shtetit, se çfarë është i lejohet dhe çfarë nuk i lejohet. Unë jam i thari i des se shumë nuk duhet me e përgdhel njëtin dhe gjithë aktorët politik të cilët kërcënohen me krizë, me edhe as pak nuk duhet të shqetsohemi për këtë çështje, duhet ndjekim rrugën institucionale. Rruga institucionale është shumë qartë, qeveria dhe gjithë shka bëhet me 61 deputet, duhet të jetë minimumi 61 deputet, ndërsa presidenti duhet pa tjetër që t'jap mandatin ati i cili e ka këtë shumicë, kështu e ka dhe në kushtitut, është i obliguar dhe nuk i lejohet, që a i ty pastaj në tema, shpikura diku në zyrat e partive politike, për gjoja prishën të karakterit unitar e tjere tjere, që s'ka të bëjmë me realitetin, me integritetin teritorial të shtetit, sepse vetëm integritet i cili do të prishët kësaj radhe, pasi të krijohet një shumicë e re dhe do të kthehet në debatin e institucionit aty ka vendit, është veç integriteti i krimit dhe i korrupsionit dhe politikanëve të korruptuar. Këtyre ditëve po qarkullojnë disa deklarata të ndryshme tuajat. Kisha dashur të më tregoni se nga cila periudhë janë, ju me siguri e dini cilat janë ato, dhe çka keni dashur të thoni me këto deklarata? Po tani po qarkullojnë shumë deklarata, jo vetëm një. Dhe këto janë kujtë një përmledhje të nxjerrura nga konteksti, varë çka ka qenë konteksti kur i kam dhënë këto deklarata. Dhe unë nuk mund të kthehem tani që të arsyetoj të gjitha këto deklarata që po qarkullojnë në opinion, që kam për qëllim që të nxisin masën, që të dalë në që të ndodhë ajo që po ndodh. Apo, njëra të që e bën më të madhe është, me më kutohet sa ka qenë nëntor, dita e parë e fushatës elektorale, që ka qenë një përgjigje imja ndaj një debati që e patëm në televizion me zotin Angelov, ka qenë përgjigje, faktësh historike me që hyri një histori në debat, dhe i tha që ne shqiptarët jemi të ardhur këtu dhe jemi poshtë 20%, dhe unë pola për ca fakte historike. Tani, këto e nxjerrin nga konteksti dhe e servojnë ashtu siç duan të servojnë. Tani ka plot deklarata aty. U shoh kishin nxjerr edhe diçka tjetër, që unë do ta prish kulunat, kam bën një port në komunën e Veçanit. Dhe gjëja do ta prish këmë dha atë portën aty. Për shembull, kjo deklaratë është dhënë në 2014, më duket, kur komuna e Veçanit në hyrjet Veleshtës i ndroi tabelat e hoq vetëm se ishte gjuha shqipe në rrugën regionale. Do të thënë shkrunte në dy gjuhë dhe veçanë dhe velesht, u ankuan dhe i ndoqin tabelat, në ndërkohë që u drejtu mikrofonit të unë si kryetar komunë. Unë atëherë pa ta thënë që nuk është në territor të komunës Strumës një gjë e tillë, bëra kërkesë Ministrisë Pushtetit Lokal dhe kam deklaruar, në qoftë se ajo pjesë është në territorin e komunës Strumës, atëherë edhe tabela në dy gjuhë do të kthehen, por edhe në qoftë se është bërë një objekt pa leje nga ana e komunës Strumës, do të prishet i njëjti. Dhe tani po e ke shpërdorin në forma të tjera. Tani,
cili është pozicioni im për këto. Gjithçka që them, besoj edhe mendoj të njëjtën. Dhe nuk bëhet fjalë që tani unë treteroj nga gjërat tila. Janë shumë çështje të hapura këtu në Maqedoni, të cilët nuk kemi ulur dhe t'i zgjidhim. Unë jam i thtari i idesë dhe nuk jam qyqar që të fshihem pas Maqedonisë multietnike, dhe nga ana tjetër gjithçka që të bëj është të bëj Maqedoninë një nacionale. Ato të cilët sot e përdorin dhe kanë aq për zemër kujtun shtetin multietnik, të nesërme do të harrojnë me siguri dhe as pak nuk i llogarisin etnit tjera, llogarisin vetëm lojtarë eksponent veçantë politikës të cilët vinë nga ato etni, dhe gjithçka që i lidh me njëri tjetrin është krimi dhe korrupsioni, dhe interesat familjare të ngushta dhe as pak interesi i komuniteteve dhe bashkive etnike të cilët jetojnë këtu në Maqedoni. Deklarata jone për bashkët, subjekteve politike shqiptare dhe konceptet të cilët edhe ne si lëvizje për reforma dhe unë si kryetari i saj kam është që unë nuk kam drejtën të kontestoj asnjërin se si ndihet. Unë besoj në të drejtën gjithë se cili të vetë deklarohet për identitetin e tij. Popujt nuk lindin nga Zoti, lindin si pasojë rrethanave politike të krijuara. Tani është kriju një popull me identitet që i thot vetës jemi Maqedonës, kanë gjuhën e tyre dhe unë nuk kam problem me këtë gjë. Nga ana tjetër, një gjë më vjen mirë, vetë fakti që mu më akuzoj njerës të cilët karrierën politike e tyre e kanë ndërtuar me thirrje për dhoma gazi për një popull tërë, më jep knejtësin, them që unë nuk jam njësoj si ata. Dhe kjo është mirë. Për çfarë janë marrë vesh partit në nshkruese të deklaratës, do të partit shqiptare të cilat janë në nshkru, për çfarë janë marrë saktësisht vesh? Po deklarata është publike, dhe nuk kanë diçka të fshehtë aty. Partit në nshkruese të deklaratës e para që merren vesh është që t'i japin përkrahje të ndërsjellë njëra tjetrës, por në lidhje me këto tema, në këto zgjedhje dhe në zgjedhjet e ardhshme. Apo. E drejta e përdorimit të gjuhës është e drejtë e arritur me marrëveshjen e orit. Dhe nuk është ndonjë risi. Tani aktor politik të cilët kanë marrë të drejtën që të hynë dhe ta bënë të negociueshme diçka që u negociua dikur, që ishte marrëveshja e orit, natyrisht që do duhet përballen me përgjegjësinë para qytetarëve. Unë po ju them që ligji aktual për përdorimin e gjuhës shqipe, për shembull, është antikushtetues. Pse? Po marrëveshja e orit askund nuk e ndan gjuhën që flasin mbi 20% popullatës nga shkrimi i saj. Gjithkund në kushtetut, në amendamentin 5 të kushtetutës që zaventson në 7 kushtetutës thuhet që gjuha që e flasin mbi 20% e popullatës dhe që është e ndryshme nga maqedonishtja dhe shkrimi i saj është po ashtu zyrtar, ashtu siç përcaktuar me këtë nenë. Dhe taniti, nuk mund sjellësh ligj, për shembull, po marr për shembull ligjin e 2008-s, ku e lejon deputetin shqiptar të flasë në parlament shqip, nga ana tjetër e pamundson që ai të shkruajë në gjuhën shqipe edhe tabelat e institucionit dhe gjithë materialet tjera të jenë në gjuhën shqipe. Kështu që është antikushtetuese të ndahet e folura nga e shkruara. Dhe prandaj them që kjo deklaratë vetëm se i vendon pikat mbi i që tërsisht të bëhet implementimi i asaj që është në shkruajtur para 15 ose 16 vitesh. Deklarata e përbashkët nga ana tjetër don të ndërpres eksploatimin i cili bëhet ndër vite, ku diun mbi gjysmën e popullatës, po them, sepse të njëjtë të eksploatuar ndihen edhe qytetar të tjerë, mbarësive të tjera etnike. Po në fundit aty në deklaratë është edhe respektimi i ligjit për zhvillim barabartë rajonal, i cili është ligj i votuar nga VMRO-DPMNE-ja dhe BDI-ja në vitin 2009, të cilën parashihet që 1% i GDP-s t'i ndahet regioneve për zhvillim barabart rajonal. Dhe këtë ligj nuk e ka votuar as Edirama, as Tirana zyrtare, siç mundohet dikush që t'i jap karakter kësaj deklaratës përbashkët. Por është ligj i votuar këtu me votat edhe të Nikola Gruevskit dhe deputetëve të tij dhe këtu s'ka asgjë kontestuese. Ose është komisioni i cili do të kujdeset për ndarje të drejtë dhe proporcionale të buxhetit. Këtu nuk cënohet integriteti territorial i asnjë shteti, apo
po përkundrazi, sigurohet integritet dhe autonomi individit që ta shoh investimin, tatimin e tij në formë të investimit në vendin ku ai jeton, në shtëpinë e tij, në lagjen e tij, në qytetin e tij. Dhe jo si deri tani kur me kemi problem me shkollat sa i përket kushteve minimale për të pas proces edukativ arsimor, si qanë ngrohja e energji elektrike dhe bankat e cilët nuk e ndruar nga 30 vite, dhe nga nga tjetër kemi një projekt në qendrë të kryeqytetit që është Shkupi 2014, të cilët janë parafërsisht parafrohet miliardi investimeve të cilët janë bërë atje. Në dhënë, kjo deklarat e para, mos ketë dilema, ka të bëj me raportet që subjektet politike shqiptare duhet ndërtojnë me njëra tjetërën, dhe të mos jenë përçarë kësu si që kanë qenë këto 25 vite, unë shu e kuptoj, dhe s'ka të bëj as pak me subjektet politike me që dohës. Qofë se ne metodet ullim dhe të flasim për gjëra veç e veç, këtë unë për gjuën, për temat tjera. Dhe mendoj që kompromis me këto gjëra nuk duhet bërë, sepse ne kemi bërë kompromiset e nevojshme gjatë kohë në lidhe me gjuën. Fund fundit, ne nuk shpesh po përballemi me pyetjet tipit që qenë kanë kërkesa radikale këto tonë. Ja, nuk është radikale, kërkosh që të realizosh veten. Aty ku paguajm tatimet, si gjithë të tjerët, se në aspektin e tatimeve nuk ndahemi. Ja. Ndërsa shumë radikale protestosh për t'ja pamundësuar tjetrit të realizojë një të drejtë. Thot, deklarata ka të bëj me më tepër me raportet që ne duhet të ndërtojmë me njëri tjetrin si subjektet politike, mos i konkurrojmë njëri tjetrin kush bëhet pjesë më përpara pjesë e qeverisë, sepse në këtë formë i konkurrojmë interesit të votuesve që ne kanë votuar. Ta shëtutje, mendoj që nuk duhet ndodhë më tjetë. Pse zgjodhet që deklaratat të nënshkruhet nëse është nënshkruar në Tiranë? Besa thonë se është nga Besa, nga Lëvizja Besa, thonë se është nënshkruar atje. Mirë, po ne nuk e dimë a është vërtet e nënshkruar atje, edhe nëse është, pse është atje e nënshkruar, e pse jo këtu? Bëhet fjalë për shqiptarët e Maqedonisë. Unë nuk e di çëllime ka Lëvizja Besa, dhe për këtë do duhet atyre të drejtohet. Deklarata nuk është nënshkruar, por deklarata është cituar, ose është lexuar, basi e kemi nisë këtë deklarat, ne e kemi nisë prej në Aleksandr Palas. Jemi marrë vesh që deklarata në të njëtën kohë, në të njëtën ditë, të dalë dhe të ledzohet nga gjithë partit politike në shkrusit, të do më thënë që kam pranuar këtë deklarat. Dhe tani, këto deklaratat e Lëvizjes Besa i shërbyen vetëm atyre që janë të interesuar që të zgjasin krizën politike, ta krijojnë haosin brenda se cilës do të shpëtojnë vetë vetë, duke rezikuar jetet e qytetarëve. Dhe nuk e kuptoj pse kanë nevoj të dalin me deklaratat tila, duke dashur të implikojnë gjithë shka, rreth e rrotull. Shqipëria, Tirana zyrtare, kur nuk ka pas dhe një qasje jo korekte ndaj Maqedonisë, edhepse me kushtetut, kërë ministri shtetit është i obliguar që të kujdeset për shqiptarët gjithandej ku jetojnë. Këtë nuk e ka bërë, dhe i vetëmi shtet në region me cilët Maqedonia nuk ka asnjë problem sa i përket identitetit, emrit shtetit, kishës e tjerë, për Shqipëria. Po, në Serbinë ka që problemet e pasgjidhura të autoqefalisë kishës, me Bulgarinë që është identitetit dhe gjuhë, me Greqinë që është në emrit, me Shqipërinë nuk kanë asnjë kontest. Dhe ideja e përfshirjes edhe tyre këtu, mendoj që aqë më tepër, e thënë kjo e përsëritur radhazi nga një subjekt politik që i thot vetës që jemi subjekt politik shqiptarë, mendoj që është e gabueshme. Tendenca është që, siç duket, që deklarata e përbashkët mos marë vendin e merituar, por deklarata e përbashkës nuk mban vullën e Tiranës, po mban vullën e Shkupit. Në vitin 1991 është nënshkruar deklarata e përbashkët e subjekteve politike shqiptare. Në momentin që Maqedonia shpalli pavarësinë e saj mbi bazën e heqjes së të drejtave të mbi 1/3 të popullatës që është shqiptare.
nuk është ndonjë sekret, kushtetuta e vitit 1974, Maqedonia, Shqipja ishte në Maqedoni zyrtare bashkë me maqedonishtë dhe turqishtë. Drejta e përdorimit flamurit, po ashtu, dhe ka pas një pushtet lokal realisht dhe të mirë fill të decentralizuar. Në një pa debat, pa u pyt shqiptarët, na u morën të drejta dhe unë prandaj insistoj dhe them që deklarata e përbashkët, që pastaj ka rezultuar me platforma politike e radhazi të subjekteve politike shqiptare këto 25 vite, që përmbajnë pak a shumë të gjëra që janë në deklaratën e përbashkët, janë në shkuar Shkup në vitin 1991 ku në hoqën drejtët. Dhe përsëri në Shkup dhe duhet të kthehen ato të drejta dhe nuk do të kthehen në Tiranë ose në ndonjë vend tjetër. Kjo që bëhet është vetëm zhurm koti, një presidenti shtetit që e vetëquan vetën mënyrë tillë dhe që përfaqëson vetëm interesat një subjekti politik. Dhe nuk është era e parë që sillen këtë formë, sillen edhe kur shpalli atë amnestinë famshme të atërshme. Dhe nuk e di pse ka nevojë që dikush ti të kontribuojë kësaj idesë që të qenë ka nënshkruar në Tiranë. Nuk është nënshkruar në Tiranë, është deklarat burimore këtu dhe është nënshkruar në Shkup, vitin 1991. Mirë po, dolet, dolet në Tiranë. Pyetja e radhës do të ishte, si pas jush? Në Tiranë. Tiranë kemi pas një takim. Dhe takimet këtila, këto 25 vite, ka pas në mënyrë të vazhdushme. Të gjithë kryetarët e partive politike janë takuar me kryeministrat e Shqipërisë ose me subjekte politike në Tiranë, ashtu siç besoj takohen edhe pjesëtarët subjekteve tjera politike këtu në Maqedoni, po them, ka edhe parti sërbe që mbajnë kontakte të vazhdueshme edhe me qeverinë e Serbisë dhe kujtun edhe VMRO DPMNE-ja që mbajnë kontakte të vazhdueshme ndoshta edhe me funksionarët e Bullgarisë, Serbisë etj. Dhe këto nuk janë të ndaluara që të ndodhin. Aq më tepër që rruga në të cilën ne jemi nis është rruga e Bashkimit Evropian që primare ka fqinësinë e mirë me gjithë secilin këtu në rajon. Dhe kjo që po ndodh nuk i kontribon fqinësisë së mirë. Sipas jush, kush i bën obstruksione daljes nga kriza politike edhe institucionale? Kush? Sipas jush? Sipas me, një grush njerëzit të zhytur në krim dhe korrupsion, të cilët do duan ta janë të interesuar që të mos ketë asnjë institucion legjitim, sepse avash edhe legjitimiteti i pushtetit lokal po mbaron, apo të cilët për qëllim final kanë që të shptojnë lëkurën e tyre dhe pasurinë e pistë, të cilën e kanë grumbulluar gjatë këtyre viteve. Dhe këto njerëz janë shumë pak. Unë bëj thirrje që të vendisohen të gjitha ato të cilët unë jam bërë pjesë të një protestave për gjoja rujtjen e karakterit unitar të shtetit, rujtjen e integritetit territorial dhe rujtjen e Maqedonisë shumë etnike, unë ju bëj apel që le ta bëjnë njëjtën, pa asnjë problem, por nuk duhet ta kenë të orientuar këtë kundër një populli të tërë, ndërsa ato të cilët ato ruajnë në i farforme dhe u shërbejnë janë pikërisht këtë grusht politikanësh që janë shumë pak, që patkeqësisht u dheqin me VMRO DPMNE-n, të cilët besomeni që s'kanë identitet. Krimi dhe korrupsioni nuk ka identitet. Qoftë ky krim prej shqiptarësh ose prej maqedonësish, identiteti i vetëm i krimit është në interesi paraja dhe bërja jetës qytetarit e rrezi dhe kufizimi i lirisë tjetrit. Do të thonë këtë lloj identiteti do të bëjë ato, asnjë identitet tjetër. Do të thotë sipas jush vetëm VMRO-ja e ka fajin për obstruksionet për dalje nga kriza, vetëm ata, ose se vetëm ata janë të zhytur në krim? Jo, nuk është në regullë, thuhet, dhe të përgjithsojnë gjërat, thuhet VMRO-ja. Nuk është në regullë.
nuk jam, nuk mund të jem kundër subjekteve politike. Në aspektin e provenience po them, Lera PDSH-ja është një parti e proveniencës së qendrës së djathtë. Dhe ne mund të kemi, ku diun, me një të ardhme dhe raporte korrekte, duke pas parasysh që ato janë e qendrës djathtë si subjekt politik. Po ky subjekt politik duhet realisht të nështrohet një reforme të një mend brenda për brenda radhëve të vetës. Tashë tutje do duhet mos merren shumë me të tjerët dhe të bëjnë kampanjë kundër një populli këtu në Maqedoni që janë shqiptar, por të merren duke realizuar vetveten. Dhe jo vetëm, unë nuk mendoj nga ana tjetër s'kam edhe unë drejtën që shpall kriminalët, sepse unë nuk jam ai që i din gjithë detajet, apo unë mund të kem dyshime duke parë se çfarë ka ndodhur ndër vite, por organet e drejtësisë do duhet ato të jenë ato të cilët do duhet ta thonë fjalën e tyre të fundit. Jo këto të politizuara, por organet të cilët janë për të ndatë drejtësi dhe si mbas ligjit dhe kushtetutës dhe organet që ndajnë drejtësi partijake dhe politike. Dhe jo vetëm vëmërot dhe pëmëneje, por naturisht vëmërot dhe pëmëneje nuk ka qenë vetëm në qeverisje, ka qenë edhe BDI-ja bashkë me këta, naturisht që mund ketë edhe brenda radheve të subjekteve tjera politike, njerëz të cilët kanë keq përdorë pushtetin, është momenti që gjithë të përgjigjen, pa përjashtim, kujt subjekti politik i përkasin, kujt parësi etnike i përkasin, të gjithë dhe duhet përgjigjen para organeve drejtësisë. Unë kam thënë publikisht që çdo deputet duhet në mënyrë vullnetare ta dorëzojë imunitetin në mënyrë që të përgjigjet para organeve të drejtësisë. Dhe për fund, shohim tash edhe në rrjetet sociale edhe gjithkund se formohen edhe si formacione paramilitare nga në iniciativës ose nuk e dim nga kush nga në Macedonasve. Qëfar është porosia juaj për posa qërisht për etnin shqiptare në Macedoni në këto momente krizët? Qëfar do t'ju porosit një t'ju atyve? Para punës në duhet porosis organet e rendit, prokurorin e gjithë që unë kam dëgju deklarata që duhen të mbledhi njësit paramilitare. Dhe njërës të tilë nuk e meritojnë lirin. Ato të duhet me njërë të arrestohen dhe të futen në bukë, aty kërë kanë bëndin. Që kundër kujt duhet të i bëjnë të njësi paramilitare. Qëfar porosie du të kisha për shqiptarët? Shqiptarët dhe duhet të jenë vigilent dhe të ndjekën situatë. Nuk kemi pretendime për t'i marrë dikujt diçka, po e përsëris. Duam të realizojmë veten dhe të zhvillojmë jetën tonë edhe në të ardhmen me dinjitet, të barabartë. Sepse në fundit kjo është edhe demokracia në esencë, të jesh i barabartë me tjetrin dhe të mos vendohesh as në pozicionin e padronit dhe as në pozicionin e sklavit. Një gjë është e sigurt, me qofë se ideja është që na trembi me paramilitare në qëse, jo nuk do të trembi, sepse vetë një frikë që kemi është ardhëmëria e fëmive këta në punë në Qeveri. Dhe jo vetëm fëmive ta, i gjithë fëmive të gjithë etniteteve këtu në Maqedoni, dhe do duhet që të ullën gjakrat dhe gjërat të meren me më tepër gjakhtohësi, sepse nuk bëhet fjalë për sënim të drejtës së tjetrit, por bëhet fjalë për realizim të gjithëve të cilët jetojnë këtu në Maqedoni dhe kemi jetuar edhe si komunitete edhe përpara se të ekzistoj shteti Maqedonis. Ne nuk kemi zgjidhje tjetër vetëm se të ndërtojmë jetën tonë bashkë këtu. Edhe tash, por edhe në të ardhmen. Të gjithë ato të cilët tentojnë të me kështu formash të arrijnë një qëllim, besomeni që fillimisht nuk ja duan të mirën komunitetit tyre dhe pastaj edhe të tjerë. Jetojmë në një shekull tjetër dhe këto lloj formash nuk sjellin ne gjë. Debati duhet kthehet në institucione sa më shpejt. Unë nuk jam i thari i desë, çdo debat duhet ha, gjithçka duhet diskutuar. Po jo rrugëve dhe jo istikamëve, por në parlament, aty ku edhe është vendi i debateve, dhe prandaj parlamenti duhet sa më shpejt të nisë dhe të bëjë punën e saj.